global të gruas shqiptare në vazhdimësi të nismës madhore historike për fuqizimin e bashkëpunimit në barkontar. Sot zyrtarizojmë binjakzimin e komunave Bujanoc dhe komunës Margjegaj nga Propoja. E gjitha kjo, si që thamë, për fuqizimin e bashkëpunimit në barkontar. Mjeti Global i Gruas Shqiptare ka marrë inisiativën madhore për fuqizimin e gruas dhe rogit të saj në zhvillimin e shoqërisë të komunës shqiptar, ka marrë inisiativën për fuqizimin e rinis dhe rogit e saj, po ashtu fuqizimin e bashkëpunimit mes komunave dhe veçanarisht prioritet marrë në ato komuna që ka nevojën më të madhe për ndërhyrje, që të mos lejohet zbastisja e shqiptarve nga trojet e tyre, por të krijohen mundësi investimesh, mundësi punësimi, dhe që trojet shqiptare të mbajnë atë demografi që kanë pasur historikisht dhe vazhdojnë ta kenë, bilesmonësisht të sjellin më shumë, dhe lëvina e përshemës këtë nevoje ka shumë imediate. Andaj ju uroj suksese dhe që binjakzimi marë, kjo është binjakzimi parë që bëjmë, të vazhdojmë të tjera, po këtë do të jetë shembulli dhe piloti më pozitiv që të tjera.